Lulzim Basha me urdhër të Sali Berishës pritet ta përfshijë Agron Kuliçaj në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike. Sipas burimeve, Kuliçaj do të jetë në pjesën e fituesve të listave me qëllim që të bëhet pjesë e parlamentit të ardhshëm. Por ka një faktor që mund ta bëjë Lulzim Bashën të tërhiqet në momentet e fundit: reagimi i fortë ndërkombëtar, sidomos i amerikanëve. Disa ditë më parë ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kimu dha një mesazh të fortë kokave të politikës shqiptare, duke i paralajmëruar që të mos fusin njerëz të krimit në listat për deputet. Ambasada amerikane në raportet që i dërgonte Departamentit Amerikan të Shtetit e përshkruante Kuliçajin si një njeri të botës kriminale. Kuliçaj është akuzuar për trafikun e naftës Virgin, për lidhje me mafjen e krimit, me sabotimin e shumë aksioneve të policisë, strehimin e kriminalëve të rrezikshëm, për zhdukjen e Eduard Belegut, si dhe ka rol të dyshim në vrasjen e Kosta Trebickës, dëshmitarit kyç të Gërdecit. Përsa ko Berisha ishte në pushtet, Kuliçaj umbijetoi të gjitha lëvizjeve dhe furtunave në policinë e shtetit. Edhe pse shkollimi i tij është një kurs policie 4 mujor, ai ishte de facto drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit dhe ministri brendshëm, me bekimin e Sali Berishës, tek i cili ka shërbyer si truproj, ambasada amerikane në Tiranë, institucionet e Bashkimit Evropian në vendin ton, ish ministri i ekonomisë Dritan Prifti, vetë ish-kreu i policisë së shtetit Hysni Burgaj, deputet kuvendit të Shqipërisë dhe drejtues të lartë të policisë, e kanë akuzuar Kuliçajin për lidhje me botën e krimit, për shantazhe, trafiqe, zhdukje e të tjerë. Ka dyshime të forta edhe për rolin e Kuliçajit në eliminimin e Sokol Oldashit, ndonse nuk ka prova deri më sot për të provuar prezencën e tij si në rastin e Kosta Trebickës, ku Kuliçaj u shfaq tek vendi i vrasjes pak minuta më pas. Ambasada amerikane ka akuzuar Agron Kuliçajin për sabotimin e aksioneve të policisë për kapjen e kriminalëve shumë të rrezikshëm. Në këto kushte, fotoja e tij me të akuzuarin për vrasjen e komisarit Dritan Lamaj ishte mos e normale. Kuliçaj detyroi edhe ish drejtorin e policisë së Dibrës Shemsi Prençi të jap dorëheqjen për t'i hapur rrugë mafjes së kromit në Bulqiz. Ky fakt u konfirmua katërcifërisht nga plani i kontrollit, i ngritur, drejtuar dhe firmosur nga ish zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Agron Kuliçaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.